Mirë dita zotri, mirë dita unë. Jemi për televizionit Amol, kemi dalë me bo një intervjisë se qëfar lojë të teshave keni? Po, butikë jonë kryesisht meret me shqitjen e teshave të kombinuara. Kështu duke filluar pej teshave për shpe dhe për dikun. Pastaj kemi teshat mu livdu, shko nevoj. Kemi tesha me piqaj, pastaj kemi tesha dhe për të dojt, kemi tesha dhe me dojnë mu fry. Mire, qka po shqitet më shumë të për këtyn e teshave që i posedon ju? Po, duhet përmendin njerë në fillim, kemi për shemën bunda me kratë shkurt, kemi jaknet të mrenshme, kemi për shemën këmishat të mësitit, vetëm për mësit, dedikume. Pastaj kemi këmisha për kulma, të mon për bakshishe për kulm, dhe kemi edhe këmisha me gjyllë për para. Përveç tjerasht, kemi edhe majicat leshta, pastaj kemi shputa për plazh, kemi edhe gjithat llojet e çorapave të mbrëmshme, ku konsumatori mund të përfitoj nëse i blen dy parë çorap, një çorap i vjen gratis. E majta për do të mështë. Kemi edhe setra me menil hazër, të mund të gatshme. Kemi edhe pantolat kombinuara me krahën dhe me pasyre mrapë. Jemi të parët që kemi sjedur farmerka me fara në gjepin e djatë. Pranë, në fund kisha me thonë, kemi edhe teshat zhëta hazër për me punu, kushko në vojtë, kushko diku me punu, ne e ofrojmë teshat zhëta. Mirë, qka po shqitet mas shumë ti? Po, pasirt sezonet darës ma vëtash e verës, më shumë po shqitën teshat e budonave. Falënderoj shumë, zotri, ditën e mirë. Ditën e mirë, zotri, ditën e mirë.